Valbona, të përshëndes, më tregu pak sa i përket interesimit të fermierve në qytetin e Fierit, tani më që ka nisur dhe aplikimi për të përfituar subvencione nga buxheti i shtetit, përcaktuar tashmë për këtë kategori, si paraqitet në Fier, a kanë interes fermierët për të përfituar? Është interesi i lartë veçanërisht për aplikimin për skemën e dhënjes së naftës falas. Pra, edhe nga raportimet e mëparshme, ne kemi sqaruar se nga të tetë skemat e pjesës rimbursuese që jep shteti në bujqësi, dhënja naftës falas duket se ka ose paraqet më tepër interes për fermerët sepse ka të bëjë ndoshta direkt me atë dhënjen e kompensimit që në këtë rastin konkret që është naftë falas ose para në dorë ose në llogari bankare. Sot është dita e parë e që u çelën aplikimet dhe në gjitha filialet e bankave të Fierit ka 12 fermerësh të cilët janë duke hapur numrin e llogarisë për efekt aplikimi për subvencionin e naftës falas. Duket se të gjitha skemat e tjera vazhdojnë të kenë interes, por jo në këtë nivel që shohim sa i takon naftës falas. Dhe madje megjithse janë në pritje dhe në radhë, fermerët nuk ankohen. Pra, janë të kënaqur me këtë pjesë, janë të kënaqur me këtë skemë të dhënjes së naftës falas. Nuk preferojnë të bëjnë bashkimin sikurse e kanë sugjeruar në fakt në rastin e konkret për dhënjen e naftës falas, por edhe për subvencionet të tjera. Sepse si pasyre nuk do të funksiononte dhe në rast se nuk do të kishte sukses për njëri nga fermerët, do të skualifikoheshin të gjithë. Kështu që deri tani mund të themi se aplikimet ka nisur për të gjitha skemat, por interesi më i lartë i fermerëve është tek nafta falas dhe kjo shfaqet në degët e bankave, ku po nxjerrin numrat e llogarive, sepse këtë vit, ndryshe nga vitet e kaluara, nafta do të jepet në para, në lekë, dhe do të rimbursohet fermerëve në numrat e llogarive bankare, çka që bën që në të cilin e dokumentacionit për këtë vit, ata të shtojnë edhe numrin e llogarisë bankare, duke na dhënë të shohim pamje të tilla me 12 nëpër dyert e bankave. Nëpër banka, nëpër sportele. Ndërkohë, Valbon, ti ke pyetur vetë fermerët, qoftë për aplikimin, por edhe për subvencionin në vetvete se si ata e kanë pritur. E ndjekim në këtë moment dhe rikthehemi sërish në lidhje bashk. Jo, kam aplikuar dhe një dy herë tjera. Ke marrë? Kam marrë. Sa ke marrë? Nga Ashus mbaj mend se sa kam marrë. Mos e dini. Sa sipërfaqe ke? Qysh? Tokë. Tokë kam rreth 33-4 dy lym. Dy lym. Po. Ti vetëm aplikove këtë vit prapë se ka dalë kjo që po të aplikosh në grup? Ke më shumë prioritet. Si të duket? Jo, unë vetëm, me që isham vetëm se vetëm tokën ti me kam. Se si ishë ideja nuk e di, po unë vetëm tokën ti me kam dhe për te aplikova, vetëm pra që sa kam. Unë kam për herë të tretë. Për herë të tretë, nga cila zonje? Jam nga Frakullë e Vogël. Dokumentat i bërë nga e para, do të thënë fotokopjet, do t'i qoshtë tani për aplikim? Po, do t'i mirë sa shirë në online, në aplikim. Të gjitha nga e para? Fotokopje? Nga e para gjithmonë, nisen të ashtë online nga e para, janë të gjitha të regullta, këto të ashtë dhe nisen online për aplikimin. Ani aplikimin do të apëshvit, apo të do marrë asistenci nga këto zyrat? Do marrë nga këto zyra, se nuk ku dim dhe, ku dim të marrën dhe ashtë. Sa si përfaqe ke mbjell, me qëfar ke mbjell? Ka mbjell grur, ka mbjell misër, do mbjell sharqi, do mbjell bamje të vonshme, do mbjell misër ambullor, misër zakonshëm, to ka shfrizoj dhe tërë, kemi ullinj, kemi lop, kemi dhen. Po për këto skemat e tjera, ka aplikuar më njerë për blektorin? Nuk në kap se duen bi 50 krene lartë, e 100 krene, nuk në kap, jo asi gje, da marrësh naftë, da marrësh lekë, e njëjtë punë. Sa ko kanë fermerët, Valbona, për të aplikuar? Pra sa ko është vendosur në dispozicion? Ka një afat përcaktuar? Është mesi muajt prilë, në fakt, të duhet të saktësoj këtë gjë, por në kemi edhe konfirmimin zyrtar nga drejtoresha e degës të drejtorisë mësës në Fier, e cila e konfirmon pikërisht fillimin e aplikimeve dhe mbarimin e tyre, nuk për e fjallë vetëm për skemën e naftës, por për të gjitha skemat e tjera mbështetëse që ofron qeveria, që janë 8 në total, dhe që paraqesin gjithë se cila prej tyre atë interesin e caktuar në varësi të gjendjes që kanë fermerë për të plotësuar kriteret
për se cilën skem. Duket pra se nafta nuk ka shumë kriterë, pra dhënia naftës palas nuk kërkon shumë kriterë, dhe për këtë arsye kemi dhe interes të lartë. Nga 17,000 fermerë që aplikuan dhe fituan vitin e kaluar, pra herën e fundit që kemi 3 vjet që jepet naftë palas, nga 17,000 pritet që ky numër të shkojë në 20,000, të paktën nga parashikimet që ka mundur të bëjë drejtoria e bujqësisë së tyre. Megjithatë mbetet për të parë se deri në fund të afatit sa do të shkojë numri i aplikuesve. Mirë, Valbon, faleminderit për të raportim të drejtë për drejtë nga Fir.